mund të ketë edhe më shumë lidhje midis dy atomeve. Ne do të shohim këtë nëse e marrim formulën e një molekule që përbën nga dy atome të azotit. Atomet e azotit kanë 5 elektrone në shtresën e tyre të fundit. I duhen 3 elektrone secili që të arrijë konfiguracion stabil të elektroneve. Për këtë secili prej tyre shpërndan 3 elektrone në lidhje. Si rezultat janë 3 çifte të elektroneve ndërmjet atomeve të azotit duke formuar 3 lidhje. Ky sistem i lidhjeve quhet lidhje 3 fishe kovalente.